vërtet ky është problem ndërkombëtar, le themi, problemi i stafeve. Por ama në Shqipëri këtë vit ne kemi problem shumë më të rëndë. Ne kemi më të rëndë sepse duhet ta pranojmë që nuk u dha asnjë ndihmë për sektorin e turizmit për të mbajtur stafet. Ne i humbëm stafet. Un kam humbur 70% të punonjësve që kisha në 19-ën. Guidat gjatë 2 viteve nuk kanë shoqëruar një grup turistësh të huaj. Pra, këta guida si kanë jetuar këto 2 vjet, natyrshëm që kanë gjetur një formë jetese, një formë mënyrë mbijetese. Punonjësit e mi që hikën, dikush ka filluar në shtet, dikush ka filluar në shitje makinës, dikush ka gjetur një pozicion tjetër, dikush ka ikur jashtë shtetit. Nëse shteti gjatë kohës së pandemisë do të kishte realizuar minimumin e kërkesave që dërguam, ne i thamë, të paktën na paguani siguracionet e atyre punojësve që ti marrim. Nxorrën një vendim dhe kishin i thamë, të lutem zgjeroje për punojësin e turizmit. Nuk u dëgjuam që është e vërteta dhe prandaj unë duhet ta filloj tek njohja e gabimeve që u bën gjatë kohës së pandemisë.